vizita e smurit është punë e mirë dhe ka problem. Por në Islam, vizita e smurit ka rregulla. Nuk mund është i qysh dush me vizitë smurin. Një nga rregullat elementare që kanë të bëjnë me vizitën e të smurit është qëndrimi i shkurtër tek ai. Nga se qëndrimi i gjatë është qetëson dhe bezdis. Ha e ka dhimbjen e vet, e ka galën e vet. Njëri shnosh atje badjavgji, s'ka çka me bëu, hajde shkojmë të filoni rrim bujna muhabet, ti hekum pak smunin. Jo se hek të smunin tunajt. E tu bu muhabet. Ka sa se ka rahatin tonë. Ha e ka sikletin e vet. Andaj, më thonë, në këtë rast, nëse njerëzit nuk e kuptojnë këtë rregull, dhe nuk e zbatojnë dhe e bezdisin të smurin, jo që nuk është gjuna me mshelderën. Larg asaj. Po nuk është gjuna dhe më u thon në sy nganjëherë. Në mënyrë të mirë, më falni, po unë e di që ju e keni për të mirë, unë e di që ju po të më mirë, po është siklet pak edhe po bëhet nervoz, na bëni Allah, po nëse ka mundësi me liru këta pak, me nejt, ma pak e me nejt vete, me esëru dhe qysh. Ka se, në manështë kjo është e pa kuptushme. Ka njerë kur dikush smut, vinë ka 2-3 ditje, me pa njërin se o smut, po njëherë është jetë, që smut, Zotit shëroft, Allahut një moft, a kam mundësi me të një mu diqka, jo Zotit e kur e s'kënjoj, Allah është probleft, qatë keni lazëm këtu jam, edhe jesë është pja njeri. Jo më në gjatë. Andaj nuk ke gjuna në qoftë se mbyll derën dhe aja rrin vetë në dhomë, ju rrini me musafir, nëse ju keni ku edhe mundësi rrini me të sa doni, por në qoftë se aja rrin vetë në dhomë dhe mbyll në derën e dhomës, për të siguruar asaj pushim dhe rahati, duke nda nga musafirt, kur fargjunojnë këtë të nëzbani, absolutisht. Përkundrazi, bëni sevap me këtë smur, nga se barë që ja keni tja, siguroni dhe garantoni sigurin dhe rahatin dhe pushimin.